Qytetarët në Republikën Çeke mund të blejnë disa dyqane të luajnë tenis dhe të notojnë. Austria planifikon të rihap dyqanet e vogla pas Pashkëve, Danimarka do të rihap kopshtet dhe shkollat gjatë javës së ardhshme, nëse rastet e reja me koronavirus qëndrojnë në këto nivel, kurse Norvegjia planifikon një rikthim në normalitet më të avasht. Këto janë shtetet e para të perëndimit që po nisin të heqin kufizimet për jetën e përditshme të vendosura për të frenuar përhapjen e virusit pandemik. Këto vende do të monitorohen për të nxjerrë mësime nga heqja e izolimit, me një vendim që duket si i nxituar dhe i shtyr kryesisht nga presioni ekonomik dhe social. Dr. Peter Drobak, një ekspert i shëndetit global në shkollën e biznesit të Oxford, thot për CNN se lehtësimi i kufizimeve në këto vende është një shembull i rëndësishëm dhe shpresdhënës për perëndimin. Megjithatë, po ose ka ende shumë për të mësuar lidhur me mënyrat e sigurta dhe efikase të daljes nga izolimi. Asnjë nga këto shtete që planifikojnë lehtësimin e masave nuk bëjnë pjesë tek ato më të prekurat në Europë. Sipas Drobak, të gjithë këto vende kanë diçka të përbashkët, ishin ndër të parët që respektuan me përpikmëri distancimin social dhe rritën shkallën e testimeve për koronavirus. Megjithatë, shkencëtarët kanë një mendim tjetër për lehtësimin e kufizimeve. Një studim i bazuar në Kinë dhe i publikuar nga revista shkencore The Lancet sugjeron se gjendja e izolimit në të gjithë botën duhet të hiqet plotësisht vetëm pasi të jetë arritur një vaksinë kundër koronavirusit. Thank you.